muzica ko lezi të me beta? Po. Ma kona me ma muzike? Më pëlqen. A e qi ka muzika? Në dyja. Ho, ho, me mi dasi me mbra. Let's go. Shto konga? Ha? Unë jeme konga sinqert. E ty konga a? Unë ma... Ma shumë? Ma i kufizu më dhëtë me konga. Ka këne, a? Ka këne, ka qika. Konga ka sa dush, ku s'ka kapuqa? O, së mështim bele. Jo, bësë mështim bele. Bësë mështim bele, qëre. Jetesa mund të jetë premium me këtë vërtetojnë eksistenca kompleksit me të kompletuar në kështet, e ndërtuar për të qenë shembull Linda Premium Residence prezenton një stil të ri jete në qytet. Afër qendrës dhe njëkohësisht larg zhurmës. Alltrade, Linda Premium, 0877-770, faleminderit. Mjeshtri është për këto punë, çka do që keni nevojë, me rregullu, riparu, shtëpi është mjeshtri. 0447-757-757. Ju pej kartela famshme, e dini tekstin. Për mos harroni, mbi 100 euro këtë paguni gjatë qershorit, 3-5% cashback, që i bje 3 ose 5 euro varsisht. Good. Interrex, për ditë zbritje interesante për cëllëni. A për lojsh për blyse, e dini. Kamarulli është për blyse, po halosi u dhonë. Vëjni stand-by me telefon. Interrex, ekstra lirë, ekstra mirë. Dhe Burger King, faleminderit shumë. Asociacionin e parë fillon re dëni. Ta është del grafika që kibu që ditë dhe vetë ku të del. Që, atë thash? Filloj me hop ani. Ani mërbur, ani. Se gjithë. Ushtarak. Kampi. Bravo, kampi, jo në këtë rast. Shkojmë të mërgimi. Adë. Adë. Ligjor. Ligj. Si. Jo. Redon? Dush mi hapë një gjithmon? Ajtë o tre. O tre? Popullor. Këm... Fjallit popullor. Ligji. Ligji, përshma. A jo. Jo. Rande. Jo, bravo, jo, bravo. Bërgim. Regulli? Gjithmon dush mi hapë një. Që pjo eliminoj regullin, së është asë regulli? A4. A4. I shtëpis. Kosh mundet me qenë popullor, i shtëpis, ligjor, ushtarak? Tutje. Redon? Bënje. Bënje. Shqiptarë. Të zidhja o detyra, për shambu? Detyra shtepis, detyra popullo... Jo! Detyra ligjë. Detyra, për thukë? Po. Jo, bravo, jo. Mërgim? B2. B2. Evropian. Shtetë. Shteti shqiptarë, shtetë evropian. E bukur ideja, jo në rastin tonë. Redon? E kësha hapë cënje. Cënje. Ushtaraka, petë. Dhe zidhja bës himne, himne evropian, himne shqiptar. Bravo, jo, bravo, jo. B3. B3. Antar. Nacionalitet. Nacionalitet. Apa? Po. Jo. Redon? CD. CD. Shabat del? Dërkomtar. Të zidhja bës mëso parlamentit? Bravo! Antar parlamentit, bledhje parlamentit, parlamentit evropian, parlamentit shqiptar. Po. Vazhdo. Si zidhje përfundimtore kushtetuta?
Vazhdo. Adi pak, adrenalina, vedin. Bravo po jo. Sutra. Sutra. Sol, se herë më do që tha kushtetuta, thash ja shëlloj për të porën, po ju. Redoni. Sa të qështat i redon se shumë ngjashme me kushtetutën këtë jela? Kushtetuta. Kushtetuta këtë ona? Po. Ja, ja, thash. Zgjidhja e kulonës se organizim? Ndërkom paru që para sol, dhe. Jo, redon. Për provoj të së katër? Së katër, s'kem shka bebo. Linqi. Shka ta marmenja ta shqo? Se... Gru... Gru po se... Jo... Mërgim? Mi hap një mërgim? Dë një. Dë një mërgimi për thot? Voma. Ose vom, ose voma. Zgjidhja e kulonës dhe hoteli? Jo, bravo, jo, redon. Dede. Dede. Të rupi. I insonit. Doma, të rupi. Spitali, se për shambull. Jo. Kemi qef pozitivitet në dhonë dhe najsosh, bravo. Jo. Mërgjim. Dëtre. Detre. Ultra violet. Ultra violet. Zgjidhja e kulonës dhe temperatur? Jo, bravo, jo, bravo. Temperatur, trupi, temperatur, dhoma, jo. Edhe një. D4. Hajde, D4. Këtë një manë shumë. Rezitja. Rezet. Që pi bje? Fotografimi, reze. Jo, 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 jo. Je, më rezik. Më s'pashku në det. Po me hi në dhomë. Shka bënë në qatë dhomë? Rezatun. Për shka më rezik, mu bo... Më fotografu, për shka. Më thoi, jo, jo, më rezik, vishë mu zbukuru. Ha. Qështë tire qa? Në dzirje. Shka një apo asë? Së. Shë. Ko e konë në det, ko ke rezita, jo, mërë ku ke ens. Së mbejthin e di është anglisht, ashtë qef me këtë. Jo, që thonë djelit? Sun. Anglisht. Po. Kështot? Djel. Masnaj, o sole mio? Së... O sole mio? Së... Sola... Solare, solariteti. Solario... Solariume? Bravo! U gjeta dhe solariumi. Mërgjim? Që në cepët ashtoj qekichin, qekanin, po. Qekichi, tash, jo qekichi me ngullë baskia, po bjerojnë tavolines. Në ce. Që ta njështë ce, ce peshe, qekish, bjerojnë tavolines. Mëjp, e shkrune. Kumë, ku i bjetë qekichit? Në salë, qëfare? Në gjykota. Bravo. Gjygji? Po. Hajde e shtun, a! Po, po, lorë, shakomet një mumër këto. Motra, vlavi, jo po vish motra. Me barë nga me zdiqka, popullore. Mjek. Bravo! Kope kaj, pra porë se ma shpe. Hajde për fundimtarën, mu shqit për qirë. Bravo! Kujdes tash. E parlamentit, të mjeku ose mjekësore, gjygjit ose gjyqi, ose gjyqësore, edhe solariumit. Sons. Bravo! Bravo! Më së mërë shope, për të thëmë. Më së mërë shope. Sel. Asociacion 2, agja i redonit. Hajde. Më së mërë shope. Me ty jom. Këtë tje bojmë në i trik ati. Ka që e djekim kompjuterin, atë laptopin, më s'pi pa. Asociacion 2, kur do, Janis, mërgimi, mërgim. Cë një. Cë një. Okej. Shëpë në del. Gjimnastika. Sport.
Jo, Redon. C4? C4, shkat put, e unë e LPPK. Hajde. E zjarët. Kërcime? Jo, vazhdon në mërgimi. C2. C2. NBA. Gjuajtje, C. Gjuajtje, gjuajtje, veç gjuajtje, ok? Po. Jo, Redon. Kërcim s'ke, tash. Papi, bënje. Bënje. Gara. Tute, gjimnastika, gjuajtje nuk e, kërcimi jo. Unoza, zjarët, unoza në gjimnastik, unoza. Bravo! Spjegoj unazën për NBA, i marrën ekipet fituse, ka unazë, fejohën me këtë kuzit. Bravo, bravo! Më në shpeja për përfundimtarën, a mas për do këtë pasi. Se jisë, ajde. Se t'i ki më mpje, a për ogjër, a të përre! A, kaskadere, këto a pas ke përvrollit shtira ti. Vazhdo, mërgjim. BD. I tjekës të është, BD. At, atë. Kuaj? Bravo, Kali! Bravo! Bravo! Kali dhe Unoza. E kam një ide. Kali divorcuar. Anje? Morda? A ta jep me vete laptopin shkallu në shpi? Qenet i opi! Që ki përgjishje për përmëzimtare! Kali e sa qëtu? Kali edhe Unoza. Kali ka unazat në shpin, dhe mek me hypë në shpin, ja, s'pa bëjka. Kja për fjallin e Redonit? Hajde një pash. O ne. O ne. O një. Sa. Kujdes, o kolona A e ka një zgjidhe të posaçme. E kemi bo veç sa për... Po, e kësha dosht zgjidhen përfundimtore me provu. Pse jo? Unë e mendoj që sport, po mendoj që sport, Kali dhe Unoza pëllë. Sport i pëllë. Jena të unozat. E njëzë me që krytëja? Ljoshka. Jo, bravo, jo. Vazhdo. Adë. Adë. Kolona A ka zgjidhje specifike. Kë. Redan? A kater. A? Kater. A po thua A kater, vla. A kater. Hajtë që këma me fjellë tuja, shka është A katëshi? Kolluna O, zë randi katërt. E betreshi? Betreshi kolluna B, randi tretë. Që për ti për dikë në stana? A i din të ishtë të bethoj kërës kështë e ti. Regia, O, 4, N. O, një. Ka zgjidhje specifike. Së, O. Mendoj që po lidhët mu po mduket, së oja po më pështila, ma e kom një ide, të këj ashtë kaljumi të në azoti, me elemente kimike. Aha! Oke, shëpë dhe më thonë? Elemente kimike. E sa? Sulfri i përzin me? Osko. Amoniak e në hëtre? Në hëtre. Hajde, mërgo. Te provoj në hëtre. A, tre. Kolona A ka zgjidhje specifike dhe fort mire ke liqel ta mën që shku pas që e fun. Një cef. Kolona A ka zgjidhje specifike karakteristike. Pse? Loj është kjo. Hajde. Sa. Një cef. Në. Kë. Kër i shtojmë dishka, marrin koptim plët. Ja, ja, pra fundim taren, se shpiju të rane, unë e sonë të juve. Tutje. Jo. A gjete? Jo, tutje. Jo! Kuku. Unë e këm një di. Hape një. Dinja. Dinja. Po. Shhh.
Çka do të thonë loja? Loja? Po, po tek Oluna o. Ha. Para mendoj që shkruanja unë se për shembull USA United States of America, UK, UNICEF apo UN. Ah, ti më e vesh UNICEF ti më ka. Bravo, bravo. Hajde, a do vijet U Koli Unaza. U Koli Unaza. Re. Gorame. A mund të shpijet? Ose vazhdojmë të mërgjimi. Vazhdojmë të tje. Mërgjimi në deje. Shka të me marë? Dedë. Dedë mërgjimi, po dhëtë. Perfekt. Bravo, mushtria. Efekti dhe loja. U knashen mami, babi, vlavi, mami, babi, vlavi, të shpedolim ne, vlavi. A ka vlavi? Po. Baba jetë qëta? Po. E këtë këta? Po. Bash vla. Bash vla. Motor ju. Just. Hajde, loja dhe efekti. Loj. Tutje. Dekotër. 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 Plakza. A kje zgjidhje? Performanca, zgjidhja dhe? Jo, e hapim që të përshtatet ty me moshën tome, detreshin, në një këtë delë. Vesh sa interesant, a? A i kjiste të edhla, që esë që shpët respektat në laptopi. Shka është që kja, a gjetët den, ilbjen e poshë që e gjeti, ardit a gjetët ti, E o? A u gjithë deja? Qyqy? Qa efekti? Ja, pa, që ja pa shgojnë. Kompjuterike? Jo! Ndodh dikun një njërë, mas na e njërë, ndodh një tjetër, edhe quhet efekti? A, flutër? Jo! Osh loj, me lujtë në tavolinë. A. A që që e lëjone pra? A të provoj e nga... Hajde! Monopoly? Jo! Orëzohet një ashkën e orëzohet e tjetër a tjetërën. Qështu? Tititititititit. Aaa, qëtar? Domino! Bravo! Efekti domino. Gjoni zgjidhjem. Me qëtësi, t'jash zakonshme. Për 5 sekunda, ju kalëzoj që... O bon 5? Që aja zgjidhja bashkohet me dy të parat për të marrë një kuptim tjetër me dy kolonat e para edhe me C edhe me D mesin si veq e veq. Kur bashkohet fjalla zgjidhjes me unë ka kuptim edhe me kalin ka kuptim. Hajt! Guri, për shambull, gurkali. Pse? Gurkali, unaza, guri unazës, edhe dominat janë të gurit. Po, e uja? Uja, u guri, guri... Jo u gur, po guru. Guru, ca jo është o gur. Po. O gurbarë, që thuat. Guru e lider shpitëror, dhe për hinduizma, budizma. Për ndryshe, bravo! Bravo edhe që keni pranu, du më thonë qëto dy asociacione mi bësi në zemje, tash filloj tamon. Se patëm që e vetë, qëtu me të befasu, do këtu ti që prejma qëto erë. Regjia, shkojme asociacione parë, serios? A ma rezultate se u klashëm krejtë? E ho, me këtë gjallë, edhe me oqëm, normal. Oqë, qërë, po javlenë oqëm, më najte në hijin e nipit, së valizet të qyshë. Hajde, që u redi nipin tam ku ka pasonë të vjellë, ku shkësh ka vi parë në burg. A di që falë lezeti. Për që gjatë e sa vjetë është burgaj? Jo, për... Jo, për dukatit i ka më dhe unë. A ma më rezultate i valë ponë?
Se prapë ja vjen 273 redoni plus. Kalla e ki, Malbosh. 266. Sa të del? Me a pa ti të reksi. Ti më ledhi mallin ton, unë i shtoj në të reksat e këto. 500 e? 30 e mom. Një herë të falë, o gja valë, bon. Fajnë. Bon, ka që ishtë 540. Edhe 10 euro, saronda, se kalin qik para 6 vjeti. 550. Melinda, 3 euro ja ka bërë sarondes, ja ka thënë 7, kjo 3,550. U kry? U kry. Edhe unë është a Ilber, dojmë e ti falë ty, ja, s'pe të falim se. A u zove, po, e di që nga rëshojmë dojnë ma shumë, a? Edhe 50. U bon 600? 6. Sa për mi këthenë? Nga tash, me qëto zorë fashkonin një Interex. Voucher, në janë a keni, mirë dita, kina fitu në oksigen mërë një malë. Ti, me këto, 2, ka 20 euro vlerë. Okej? Ka dole, alo, kom punë me ju. Për di kjo kartela tash, e ju pejit. Në ju pejit, falenderojmë. Prapë, vazhdojnë me shpërbly dhe kandidatet ju pejit. Lajmërohëni në Union Net, në pikat e Union Netit. Këna qenë pjesë marës në oksigen. Ju merë një shënimet, ju opin kartelat. Ose ne me në babës, shkonë ti me babën, që qesin 50 euro. Ty, 50 euro ty. I mënë, pasdeshin në kartel, shkonë pagun me kartel. Në dërpore, të jam i tashpore për kartelit, të palidhë me kartel, la. Falëndet Union Net. Dhe, kafe për nonën e për babën, qëtu mësë mërë kafe heqë, gruski, dyja të volle që në ebë, dy paketat mira, jenë ja bura, ha? Ja, më pëse, mojë më për veti, si djetë. Më dhe ki vjen qatë datë e kushtët, me s'ki kafe jo, e, vala, t'kishe pas kafe, kesh të dhlojnë edhe unë e kafe. S'bon me rëziku. Ma mire për ka ditin me konë. Ka dole më se, pas ka ma shume, që bapë. Pa ndere. Ta ki pejde bollit, korporation Prince Cafe, që bapë. Shtë ma mire, s'ku. Pas shumë t'i pjo përshëndes juve tërëve që t'jem, la. Një i kili bo që ta. Po jo dhe ma ju, sa mund në kini po. Falenderit, mërgim. Rëtën falenderit, mbëllë emisionin ti. Pa, edhe pak, prit, se kina një dhurot, se dur thotë zbën me ordë. O, po. Shkam ki pru? O, gja ko dhurot. O, gja ti kle parë, po më rëqë shjo. Disha të tavëra një liber. Falim dhe shumë. I cili qëhet Why We Do What We Do, pse bojna që atë pasë në e bojna. Stok fërla. Oshtë prej Edward Decit. Falim dhe. Cili është një psikolog dhe profesor në Universitetin në Rochesterit në Amerikë. E për ta barmene që e kuptër në këta anglisht, ha? Besoj që po. Disa fjallore në duna mi pasë, tuk, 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 kom që e pak me vi dramatizu, se falim dhe vitë shumë. Në është njëtën kohë me shudzu, edhe me përmirësu anglishtën, edhe me kuptu diqka, dynën. He was full of fun and merriment. Hajtë për të majtë tonë. Qështë ta? He was full of fun and merriment. And? Merriment. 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 And I tried my best to understand his jokes. Fjallë lë është anglisht dhe për mu. He was a very happy... Full of fun. I ka qenë plot... Njëri i hareshëm. Po, merriment është. Pak i qmendon. Jo, marrën me të marrë mamë. Jo, merriment është. And I tried my best to understand this joke. Dhe kam bërë më të mirën që kam mundër që t'i kuptoj hajgarët e tina. S'ku këm doptën në anglisht, që dora. Thank you very much. Përbesim dinën nga mërkim hajrizi. Vushtëria, po, vicianum. Redën, dhullë emisionën bërë. A e kini halo me të vjetërën të omane? Po, ka e ti kina. Të oman, 3, 2, 1.